Ati i pëlqen të kërcej në skena jo tradicionale. Amerikani Tyrell Harrell ka tashmë një risi në stilin e tij, ka performuar në Paris në një shfaqje teje të veçantë. Po aq rehat me kulturën e nëntëdhjeshme koreografi 50 vjeçar, tashmë ka kërcyer me zambakëve të ujit, por edhe në një librari pariziane. Më pëlqen teatri, por duhet të punoj dhe të evitoj në kontekste të tjera. Pohoj për AFP ai, ndërsa shtoj se u frymëzua më së shumti dhe nga pasarelat e modës. Artisti afrikano-amerikan flokë shtenje të prerë, me sy të mbëdhenj kaf, lindi në shtetin e Georgjas në Shtetet e Bashkuara, nga një baba biznesmen dhe një nën mësuese. Ai studioi teatr, histori arti, gjini feminizmi dhe ndër të tjera në Universitetin Yale, ndërsa sot ai po dominon me stilin e tij unik në kërcim.